Ndërkohë, për shumë sëmundje të tjera të cilat nuk shërojnë në Kosovë, qytetarët po detyrohen të kërkojnë shërim jashtë të vendit. Sipas Fondit të Sigurimeve Shëndetësore, ndër sëmundjet që kërkojnë ndihmë financiare për shërim jashtë vendit, më të shpeshta janë sëmundjet malinje, si leukemia, sëmundjet e kardiokirurgjisë së fëmijëve, rastet ortopedike e të tjerë. Mbi 60.000 euro është shuma për të cilën voglushe 9 vjeçar Trojan Kajdomçaj nga Gjakova ka nevoj për ndihmë. Baba i tij, cili është edhe veteran i luftës, thot se kjo shumë është mjaft e kushtueshme për familjen, teksa ka treguar për gjendjen e Trojanit. Ka lëvizjet, ala i ka lëvizjet të vogla, për shkak se ka qenë një muaj gjysmë koma. Ka pas problem shumë për ushqim, për shkak se lukthi ju ka të kurr. Tesa kartë përmisimi i lukthit. Trojani ka pas problemin e parë me datën 5 shkurt për shkak zorës shorës që i ka pëlcit. Ai kërkon ndihmën e qytetarëve që Trojanin të kenë sa më shpejt afër familjes, i cili është duke u trajtuar në një spital privat në Shkup. Ju kisha luajtur edhe një ndihmës tjetër që ta mbulojnë shpenzimin e Trojanit, që ta marr Trojanin bile nëse më në hap mundësia e spitali privat që ta pret kit Bajramin. Një na pjesë shumë s'u pagu ten shumën 55.000 euro. Na kanë ndihmuar shumë shqiptarët kudo që janë. Me ndihmën e tyre as sa kanë pas mundësi, disa kemi hyrë do borxhe, por shumën më të madhen e kemi pas prej ndihmës e popullit shqiptar. I falenderoj shumë ata që na kanë ndihmuar. Shumë atash pafërsisht do ka përmi 60.000 euro. Ai thot se edhe pas 6 muajsh, si pas mjekeve, voglushit do të nënshtrohet edhe 2 operacioneve të tjera, për shumën e të cilave ende nuk dihet. Megjithatë, në Kosovë nevoja për shërim mbetet e lartë, e sidomos e atyre të cilet kërkojnë ndihmë jashtë shtetit. Sipas Fondit për Sigurime Shëndetësore, ndërse mundjet që kërkojnë ndihmë financiare për shërim jashtë vendit, më së shpeshti janë sëmundjet malinje, si leukemia, sëmundjet e kardiokirurgjisë së fëmijëve, rastet ortopedike e tjerë.